Shtimi hapësirave të gjelbëruar apo vion në qytetin e Pogradecit pas një ndërprerje për shkak të ngricave gjatë kësaj periudhe. Ndërmarrja e shërbimeve publike ka planifikuar mbjelljen e një numri të konsiderueshëm pemësh dekorative të llojeve të ndryshme. Drejtori i kësaj ndërmarrje, Rushdi Ymetllari, thotë se puna po vijon përgjatë bulevardit kryesor, si dhe në zona të tjera të qytetit. Kemi një punë që kemi filluar që në muajin dhjetor, por për arsye të kushteve atmosferike, siç e dini, që kanë qenë nën temperatura 0 dhe ishte pamundur për të punuar. Ne rifilluam punën për mbjelljen e rreth 120 pemëve në qytetin e Pogradecit. Ktu jemi në bulevardin kryesor. Do të bëjmë një zvendësim të llojit plep i egër që ishte këtu, i cili ishte problem dhe komuniteti na kërkoi që ne ta zvendësojmë. Dhe po e zvendësojmë kryesisht me ligustër, bli, mështek në dhërap. Veç mbjelljes së pemëve, thotë Ymetllari, një kujdes i veçantë po tregohet edhe në mirëmbajtjen e sipërfaqeve të gjelbëruara, ndërkohë që po vijon pastrimi i parkut të qytetit nga pemët e thata. Vazhdojmë me mirëmbajtjen e gjitha sipërfaqeve të gjelbëruara. Njëkohësisht kemi filluar punën për zëvendësimin e rreth 150 pemëve të tjera në parkun e qytetit, në pjesën që lidhet me vilave dhe një majt, ku pjesa e parkut është një park me pemë të vjetëruara, me të moshuara, si më thash, të cilat përbëjnë dhe rrezik, dhe ne do bëjmë zëvendësimin gradual të tyre me pemë të tjera të llojeve më të përshtatshme për parkun. Gjatë vitit të kaluar në Pogradec, janë mbjellë rreth 1.000 pemësh dekorative, shton Ymetllari, si në qytet ashtu dhe përgjatë rrugëve nacionale.